nderuar shikues, mirë mbrëma, përshëndetje këtu nga podcasti i Lirisë në Shqip, Okult. Ju kujtojmë të gjithë atyre që kanë hyrë rastësisht, që vibrojnë në frekuencat tona, t'i bëjnë një subscribe kanalit, mos harrojnë dhe atyre dy thundrakëve të largohen nga ky emision dhe njëkohësisht ata që na bëjnë ndonjë koment fyes të largohen, nuk kanë çfarë duan këtu në këtë podcast. Sot, para se t'ju them të ftuarin ton tashmë të zakonshëm, dëshiroj njëkohësisht të përshëndes të gjithë sponsorët e emisionit tonë, të cilët na ndihmojnë për të zhvilluar këtë podcast. Njëkohësisht i njoftoj, i rinjoftoj ata që duan ta shikojnë emisionin me titra në ndonjë gjuhë që ju pëlqen atyre, këtë tashmë YouTube-i e bën dhe me videot në gjuhën shqip. Mirë, fillojmë me njëherë atëherë me të ftuarin ton që shumica nga ju e kanë shumë qef për idetë e tij të pavarura, ashtu siç ka dhe të tjerë që nuk e duan mungesën e nacionalizmit të të ftuarit tim Olsi Jazxhiut, por dihet që umeti islam, në qoftë se nuk shprehem gabim, të më korrigjoj Olsi, ka të parën fenë dhe jo kombin, dhe Olsi vepron në këtë kuptim, kurse ne që nuk jemi ritualistë muslimanë, sigurisht që shumica absolute prej nesh ka kombin dhe fenë e tyre përkatëse, se ne shqiptarët kemi disa fe. Olsi, mirë mbrëma aty ku je ti, se është mesnatë aty, besoj, je 6 orë përpara dhe këtu është mbrëmje. Dëshiroj të fillojmë një bisedë në lidhje me bisedimet midis Iranit dhe Shteteve të Bashkuara në lidhje me çështjen e pasurimit të uraniumit. Shtetet e Bashkuara në nxitjen e Izraelit, sidomos të politikanit kryesor të viteve të fundit Benjamin Netanyahu, është krijuar ideja që Irani, përkundër atyre që thotë që po përpiqet të pasurojë uranium deri në një shkallë të caktuar për ta përdorur për qëllime civile dhe shëndetësore, Izraeli akuzon që po përpiqet të bëjë një armë bërthamore. Dihet që ka pasur vazhdimisht biseda dhe në kohën e Trumpit të parë, një 2016-2020, në lidhje me këtë çështje, ashtu si dhe administratat e përparshme të Obamës me Iranin, dhe ndërkohë duket se presidenti Trump, megjithëse hiqet për shkaqe të brendshme si shumë pro-sionist, ai në fakt, po ta shikosh me kujdes, nuk lejoi që Siria të binte në dorën e Izraelit, ka mbështetur ndërhyrjen turke atje, nuk po bën dhe nuk ka bërë asnjëherë luftë edhe në mandatin e parë dhe në të dytin, me përjashtim të disa bombardimeve në Jemen, të cilët konsiderohen se që po zhvillojnë një proxy war në hyrje të detit të kuq për të mos lejuar lëvizjen e anijeve të vendeve që mbështesin sionizmin. Quhet proxy war pasi luftëtarët e Jemenit që zhvillojnë këtë aktivitet ushtarak janë të mbështetur nga Irani dhe në atë luftën civile në Jemen kanë qenë në luftë edhe me Arabinë Saudite, të cilët mbështesin muslimanët sunning në këtë luftë, në këtë përplasje në Jemen. Olsi, mund të na i përshkruash një çikë, mundet që Trumpi po e shfrytëzon këto bisedime gjoja në interes të Izraelit edhe për një çështje tjetër, për të ndarë Iranin nga Kina dhe për të pezulluar furnizimet e mëdha që Kina merr nga Irani me ato anijet e mëdha cistern për naftën dhe për të kufizuar fuqinë energjetike për zhvillimin dhe aktivitetin e industrisë kineze. Fjala për ju, Olsi. Sikur e përmendëm në bisedën e kaluar, presidenca e Trumpit po ka shumë presion nga lobi zionist për të ndërprer marrëveshjen nukleare me Iranin, por sikur përmendi datën 25 prill edhe gazeta The Times of Israel, e cila citonte një deklarat të presidentit Trump, ai thoshte që Izraeli nuk do të na tërheqë neve në luftë me Iranin, por ne do të bëjmë marrëveshje dhe nëse nuk bëjmë marrëveshje, jemi ne që do ta tërheqim, që do ta tërheqim dhe do ta Do përballemi me Iranin. Tani dihet që Izraeli është shteti më agresor i Lindjes Mesme, që prej krijimit të tij në vitin 1948, Izraeli vetëm ka bërë luftra me fqinjët e tij arabë, të cilët Izraeli me mbështetjen amerikane, sidomos me rënien e Bashkimit Sovjetik dhe me fillimin e rendit të ri botëror, arriti që t'i shkatërrojë të gjithë njëri pas tjetrit. Shkatërrimi i parë erdhi kundër Irakut me luftën e parë të Gjirit. Më pas Izraeli dhe Benjamin Netanyahu që ka qenë edhe zyrtar dhe ambasador i Izraelit, në qoftë se s'jam gabim në Amerikë dhe edhe kryeministër në 96-ën, i cili edhe shkatërroi atë marrëveshjen e Oslos, duke nxitur edhe vrasjen e kryeministrit të atëhershëm izraelit Yitzhak Rabin. Netanyahu ka qenë shumë i suksesshëm që jo vetëm të shkatërrojë politikën e brendshme izraelite, por në të njëjtën kohë që ta drejtojë politikën amerikane kundër fqinjëve myslimanë të Izraelit. Pra kemi luftën e parë të Gjirit, më pas kemi luftën e dytë, kur u shkatërrua totalisht Iraku dhe regjimi i Saddam Husseinit, cili ishte një nga regjimet më më të armatosura të botës sunite. Më pas Netanyahu nxiti amerikanët që të lëshohen kundër Libisë, kundër Sirisë, kundër Jemenit dhe kështu me radhë. Dhe vendi i fundit që Izraeli nuk ka arritur që të shkatërrojë deri në këto momente që ne flasim, ai është Irani. Irani e para nga që administrata e presidentëve Bush i ri dhe i vjetër identifikuan si armiqtë kryesorë të Izraelit fqinjët e tij sunit arab, të cilët i shkatërruan njëri pas tjetrit, dhe Irani ka ngelur vendi i fundit i cili nuk është shkatërruar. Tani Irani që e kupton lojën, është munduar që gjithashtu të luajë shah me amerikanët dhe pjesë e shahut është edhe programi i tij nuklear. Amerikanët, ashtu sikur edhe Benjamin Netanyahu, i cili e tregon këtë në librin e tij Fighting Terrorism, apo Lufta kundër terrorizmit, që ai ka shkruar në vitin 1995, është i obsesuar me mundësinë që vendet myslimane të marrin armatim nuklear. Ngaqë sikur thotë Netanyahu në librin e tij, thotë në qoftë se muslimanët do të marrin armatim nuklear, ata do të mendojnë që i erdhi bereqeti nga Allahu dhe në këtë mënyrë ata do bëhen të pathyeshëm përballë perëndimit që posedon bombën atomike. Izraeli që pas luftës së dytë arabo-izraelite të 1956-ës, në bashkëpunim me Francën, ka zhvilluar arsenalin e tij nuklear dhe Izraeli e përdor terrorizmin nuklear si një mjet për të frikësuar dhe intimiduar fqinjët e tij muslimanë. Por, kthimi i Iranit në një shtet nuklear sikur është edhe Izraeli, do ta kthejë lojën e Lindjes Mesme në remi. Ngaqë në qoftë se Irani do marri bombën bërthamore, atëherë si Izraeli si amerikanët do të kenë frikë që ta shkatërrojnë Iranin, sikur shkatërruan Libinë, Sirinë, Irakun dhe vendet e tjera arabe. Por Irani nga që e di që një luftë me një president Tunizin, Marokun, po, gjithë zonën e Magrebit aty. Po, dhe Irani duke e ditur këtë gjë që në kohën e presidentit Obama në 2015-ën, 2016-ën, nënshkroi me amerikanët atë që njihet si The Iran Nuclear Deal, ku ra dakord që programin e tij nuklear ta bëjë nën inspektim të Agjencisë Ndërkombëtare për monitorimin e bom e e e, e armëve nukleare. Por pasi presidenti Trump vjen në pushtet në 2017-ën, gjëja e parë që i bën është që e tërheq Amerikën nga marrëveshja nukleare me Iranin. Por tani që Trumpi ka ardhur përsëri në pushtet, ku Izraeli me Benjamin Netanyahu lobi zionist kërkojnë. Me doemos që ta fusin në luftë, ngaqë qëllimi i Izraelit nuk është thjesht zhdukja e programit nuklear. Netanyahu për Iranin do atë që ai tha kur takoi presidentin Trump përpara pak javësh, do opsionin libian. Opsioni libian, çfarë nënkupton? Nënkupton shkatërrimin e shtetit. Dhe ashtu sikur Muammar Gaddafi u vra nga turma terroristësh vehabistë, Netanyahu kërkon që e njëjta gjë t'i bëhet edhe udhëheqësisë iraniane. Pra, problemi për Iranin nuk është vetëm programi nuklear për Izraelin, nuk është vetëm programi nuklear iranian, por është vetë ekzistenca e shtetit iranian. Izraeli do që arabët t'i kthejë në epokën e gurit, ashtu sikur ka kthyer Gazën në këto momente, por edhe bregun perëndimor, ose përndryshe t'i bëjë të nënshtruar, sikur ka bërë Arabinë Saudite, Bahreinin, Emiratet Arabe, ku këto diktatura të Lindjes së Mesme janë thjesht koloni të Izraelit. Dhe në anën tjetër, presidenti Trump i cili nuk do që të hyjë në një luftë me Iranin, sepse një hyrje në luftë me Iranin do t'i shkaktojë Amerikës miliarda dollarë, në një kohë që presidenti Trump po mundohet që ta rikuperojë Amerikën nga dëmet që Izraeli i ka bërë Amerikës në 30 vitet e fundit, Amerika ka bërë vetëm lufta. Domethënë që me rënien e Bashkimit Sovjetik, deri në këtë moment që ne flasim, çdo president amerikan që ka ardhur, lobi izraelit i ka vënë pistoletën te koka dhe i ka thënë kë shtet do godasi. Në këto momente që ne flasim, presidenti Trump i është bindur lobit izraelit, Amerika po bombardon Jemenin, që prej ardhjes së presidentit Trump në pushtet, amerikanët kanë bërë më shumë se 1000 goditje me aviacion kundër Jemenit, po shkatërrohen qytete, lagje, klinika, qendra për pastrimin e ujit të pijshëm etj etj, gjitha kundër Jemenit dhe gjitha këto po bëhen për hir të Izraelit. Pse? Ngaqë Jemeni ka mbyllur detin e Kuq apo ngushticën e Bab al-Mandabit. Izraeli në Jemeni në solidarizim me palestinezët, çfarëdo lloj anije tregtare izraelite që futet në ujërat e Detit të Kuq, e godet dhe e fundos. Dhe Jemeni e bën këtë në solidarizim me rezolutat e OKB-së për dhënien fund të gjenocidit që po ndodh në Gaza. Dhe për sa kohë që Izraeli bombardon Gazën dhe e mban nën embargo, edhe jemenasit bëjnë të njëjtën gjë. Dhe Amerika me presidentin Trump pasi ka ardhur në pushtet i ka shpallur luftë një vendi, edhe pse kjo luftë nuk është shpallur në Kongresin Amerikan, nuk ka ndonjë deklaratë për shpallje lufte nga amerikanët, de facto Amerika është në luftë me një shtet arab i cili është Jemeni. Por Izraeli kërkon që SHBA-n përveç Jemenit ta fusin në luftë edhe me Iranin. Dhe për presidentin Trump kjo është shumë, është too much, sepse një luftë me Iranin do të jetë një luftë me përmasa kolosale, ngaqë ne e dimë që Irani kontrollon ngushticën e Hormuzit, ku shumica e naftës së botës kalon, dhe në rast të një goditje kundër Iranit, Irani minimumi që do bëjë është e para do mbylli ngushticën e Hormuzit, ashtu sikur Huthinjtë kanë mbyllur ngushticën e Bab el Mandebit, dhe e dyta është që në rast të një sulmi nga amerikanët, iranianët e thonë hapur në televizionet e tyre, do të godasin të gjitha bazat ushtarake amerikane që janë në Lindjen e Mesme, që nga ndoshta baza e Incirlikut në Turqi, te baza e më e madhe aeroplanmbajtëse që kanë amerikanët në Katar dhe kështu me radhë. Në anën tjetër, Izraeli kërkon që amerikanët të bombardojnë stacionet nukleare iraniane, sikur është stacioni i Bushehrit. Por në qoftë se ky stacion do të bombardohet, çfarë do ndodhi është që ky stacion është afër detit Gjirit Persik. Dhe në rast se ky stacion do të bombardohet, do kemi rrjedhje. të lëndës radioaktive në detin Persik. Dhe çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që vende sikur Arabia Saudite, Kuwaiti, Katari, Bahreini, Omani do të vdesin. Ngaqë këto vende, ngaqë nuk kanë ujë, këto ekzistojnë falë ujit të kripur që ata e marrin nga deti e ia heqin kripën dhe e kthejnë në ujë të pijshëm. Pra, ky është një tmerr i paparë që Izraeli kërkon të bëjë dhe që presidenti Trump mundohet me çfarëdo lloj mënyre që ta evitojë. Në qoftë se mban mend, përpara dy ditësh në portin e Bandar Abbasit ndodhi një shpërthim shumë i madh, po. U hodh në erë porti dhe sipas shumë burimeve iraniane mendohet që ky shpërthim është bërë nëpërmjet një mine të telekomanduar që Izraeli kishte vënë në një nga kontanierët që sillnin benzinë të ftohtë, nuk e di se si quhet termi në anglisht, të cilën iranianët e importojnë nga Kina dhe e përdorin për programin e tyre raketor. Pra, Izraeli është duke bërë luftë në këto momente. Përpara dy ditësh, këtë i shpjegoja edhe studentëve të mi, ishte, domethënë, pati katër sulme që kanë ndodhur kundër katër vendeve përpara dy ditësh. E para, Izraeli si përditë vrau vret me qindra vetë në Gaza, që kjo është kthyer në diçka normale edhe nuk flet më njeri. Domethënë, masakrimi i njerëzve në Gaza është bërë kështu diçka normale. Dy, Izraeli bombardoi lagjen Dahia në Beirut, edhe pse Izraeli që nga data 24 nëntor 2024 nënshkroi një marrëveshje armëpushimi me Libanin, Izraeli nuk e respekton. Izraeli shkaktoi një sulm terrorist duke hedhur në erë portin e Bandar Abbasit, ku janë vrarë me dhjetëra veta dhe mbi 1000 janë plagosur. Dhe në anën tjetër, amerikanët si gjithmonë bombarduan Sanën, Jemenin, duke vrarë me dhjetëra apo ndoshta qindra civilë të tjerë. Pra, në këto momente që ne flasim, edhe pse në atë pjesë të botës ku ju jeni në Shqipëri, e cila jeton në diktaturën e censurës, për shembull në Shqipëri ju nuk lexoni dot shumë kanale dhe media, për shembull unë kur vij në Shqipëri unë nuk lexoj dot RT-n apo Russia Today, ngaqë aparaçikët e Edi Ramës nga Tomi Frashëri me kompani e kanë kthyer Shqipërinë si në kohën e Enver Hoxhës, kur viheshin zhurmues dhe ne nuk shikonim dot Rai Unon apo nuk shikonim dot televizionet jugosllave apo nuk dëgjonim dot edhe zërin e Amerikës. E njëjta gjë ndodh në Shqipëri, në Shqipëri kur futesh në internet, përveç TikTokut që ka bllokuar Rama, nuk lexon dot shumë sajte ruse, sikur është Russia Today, ku njerëzit mund të informohen mbi atë që ndodh. Pra, në këto momente që ne ndodhim, Lindja e Mesme është në zjarr, Çako, kemi një luftë totale, por lufta shkon që nga Jemeni në Liban, në Gaza dhe Izraeli përpara dy ditësh kreu një sulm terrorist duke përdorur një minë me telekomandë për të hedhur në erë një nga portet kryesore të Iranit. Megjithatë, iranianët janë duke vazhduar marrëveshjen atë bisedimet e tyre me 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 amerikanët në marrëveshjet dhe negociatat që po mbahen me ndërmjetësimin e Omanit. Iranianët kanë rënë dakord me amerikanët që Irani do të ndalojë pasurimin e uraniumit përtej masës 3.67% dhe këtë do ta bëjnë në qoftë se amerikanët do pranojnë që të zhbllokojnë fondet e bllokuara iraniane në të gjitha bankat e botës dhe të lejojnë iranianët që të shesin naftë. Irani do të ndalojë për gjithmonë pasurimin e uraniumit përtej 3.67% dhe do të sjelli vëzhguesit e OKB-s që ta kontrollojnë programin e tij nuklear dhe në të kundërt iranianët kërkojnë që Kongresi Amerikan të aprovojë marrëveshjen nukleare ndërmjet Washingtonit dhe Teheranit dhe Amerika të heqi sanksionet parësore dhe dytësore kundër Iranit dhe në shkëmbim të kësaj Irani është zotuar që programi i tij nuklear. do të kthehet thjesht në prodhimin e energjisë elektrike. Por Izraeli nuk është i kënaqur edhe me këtë gjë, që negociatorët iranianë apo më saktë ministri i jashtëm i Iranit Abbas Araghchi dhe i dërguari special i Shtëpisë së Bardhë Steve Witkoff janë duke rënë në ujdi. Izraeli nuk është i kënaqur me këtë, se Izraeli kërkon luftë. Domethënë, Izraeli e di që për sa kohë që do të ketë shtet që do të ekzistojë në Lindjen e Mesme, do të ketë gjithmonë shpresë për palestinezët. Izraeli do të bëjë me vendet muslimane atë që bën pak a shumë amerikanët kur ra komunizmi te ne, kur nën teorinë e çekut të bardhë të Gramos Pashkos, i nxitën shqiptarët që të shkatërrojnë fabrikat, uzinat, kombinatet, serat dhe të fillojnë edhe të vrasin njëri-tjetrin dhe vendi të kthehet në epokën e bandave, sikur u bë Shqipëria në vitet 90. Ky është qëllimi i Izraelit. Domethënë, Izraeli bën luftë kundër qytetërimore. Domethënë, lufta e tij është kundër islamit dhe muslimanëve. Domethënë, Izraeli kërkon që të shkatërrojë trashëgiminë e Muhamedit alayhis salam, e sahabët të tij, të Ebu Bekrit, Umarit, Osmanit, Aliut, e Umajadëve, Abasidëve, e Osmanëve. Pra, mundësisht të mos ketë më islam në Lindjen e Mesme, por të ketë vetëm disa popuj të egër dhe barbarë, të cilët do vriten nga Izraeli në çdo moment që Izraeli do. Olsi, faleminderit për këtë shpjegim për publikun këtu në Shqipëri. Kemi vënë re që ndërsa administrata amerikane dhe presidenti Trump japin një mbështetje në dukje të fuqishme për Izraelin, ndërkohë shikojmë që ka një qasje tjetër nga vendet perëndimore. Franca është shprehur nëpërmjet Macronit që paqja aty mund të vendoset sipas asaj që kërkon OKB-ja mbi ekzistencën e dy shteteve brenda Izraelit, pra dhe Palestinës, me ato dy territoret e saj të spikatura aty brenda Izraelit dhe të njëjtën gjë është shprehur edhe kryeministri Starmer i cili ka thënë që ne nuk mbështesim largimin e gazianëve për të cilën është shprehur administrata Trump në mbështetje të Izraelit për të bërë ato projektet e tyre në rripin e Gazës në atë vend aq të bukur buzë detit Mesdhe. Si e shikon ti këtë? Si ka mundësi që Macroni një kukull me tela i Rothschildëve, i bankierëve, të dalë me një tezë të tillë e cila, sepse dihet që Izraeli është një krijim i familjes Rothschild, që me deklaratën Balfour, në fakt është deklarata Rothschild e Lordit britanik të asaj kohe Victor Rothschild, dhe edhe sot Izraeli ose gjithë politika sioniste e filluar që me Theodor Herzlin edhe me ata më përpara se Theodor Herzli që kanë qenë disa teoricien të krijimit të shtetit sionist, janë baballarët e shtetit sionist dhe këta kukullat me tela të tyre sot kanë dalë kundër këtij projekti jetik që ka Izraeli, që dihet që është krijimi i Izraelit të madh. Qa mendon, qa ka ndryshuar që evropianët kanë filluar të kërkojnë ekzistencën e dy shteteve, ndërsa deri dje ishin në mos mbështetës të hapur, mbështetës të heshtur të veprimtarisë shfarosëse dhe genocidale të politikës së Izraelit mbi arabët, sidomos në Gaza? Duhet të përmendim këtu atë shkrimin e vitit 1920 të Winston Churchillit, Zionist Jews versus Bolshevik Jews. Duhet të kuptojmë diçka që Izraelin e shpikën britanikët, por me lejen e francezëve. Thuaj shqip atë të Churchillit, si e the sionistët kundër bolshevikëve? Po, domethënë në 1920 në Winston Churchilli, i cili ishte ministri i kolonive britanike dhe që u çmerruan britanikët me atë që po bënin bolshevikët, bën një shkrim me titull Çifutët zionist dhe çifutët bolshevik. Po. Edhe në këtë shkrim ai i apelon zionistëve që duhet jeni me neve, me perandorinë britanike, se ne juve po u bëjmë shtet në Palestinë, po mos u bëni. Si ata çifutët e këqij që janë bolshevikët, që janë terroristë dhe janë çuar kundër mbretit edhe kishës. Dhe ë Izraeli është një shpikje britanike. Ë dhe që ta kuptojmë pse Macroni del kundër Netanyahut, duhet të kuptojmë edhe historinë e zionizmit, se zionizmi nuk është një grup ë, monolit, është një grup i përbërë nga shumë interesa. Dhe ë këta Rothschildët që ju përmendët, që do krijojnë edhe atë Federatën World Jewish Congress, Kongresin Botëror Çifut me Theodor Herzlin edhe më pas me Chaim Weizmannin, këta ishin pak a shumë në koordinim të plotë me familjen mbretërore britanike. Dhe ë është e vërtetë që Izraelin e sponsorizuan Rothschildët, por Rothschildët tek e fundit fare jetonin në Londër edhe në Paris dhe e dinin që po donte presidenti i Francës apo mbreti i Londrës ua hiqte kokën dhe i vriste. Dhe ky është grupi i atyre që Vladimir Jabotinsky, që është edhe ati ideologjik po. i Benjamin Netanyahut dhe themeluesi i asaj që quhet revizionizm zionizmi revizionist, të grupin e këtyre Rothschildëve Vladimir Jabotinsky do t'i quante si agjent të Londrës. Ama ata që e bën Izraelin pastaj, gjatë kohës së kolonizimit britanik, do të ishin komunistët e David Ben Gurionit. E do ishin këta çifutët e Ukrainës dhe Rusisë. David Ben Gurion ka qenë bashkohës i Leninit, ka qenë shok i Leninit. Dhe një nga arsyet pse Bashkimi Sovjetik u bë i pari shtet që zyrtarisht presidenti i parë i Izraelit. I Izraelit. Dhe dha dorëheqjen disa muaj para se të vriteshe për shikuesit, para se të vriteshe John Kennedy. Po, dhe dua të them që David Ben Gurion, ky çifut ukrainas, ë përfaqëson atë grupin e çifutëve që quhen si laburistët. Dhe ideja e këtyre laburistëve, domethënë gjenerata e parë, se më pas u bën kapitalist, po gjenerata e David Ben Gurionit, ishte që po ne do bëjmë këtë koloninë në shkretëtirat e Palestinës, që bën ato jishuvet dhe kibucet, por ideja ishte që do bënin një republikë socialiste izraelite. Por çfarë ka ndodhur është që në vitet 90, sidomos në 92-shin apo 93-shin, me vrasjen e Yitzhak Rabinit, pushtetin Izrael e ka marrë ky grupi tjetër që përfaqësohet nga Netanyahu dhe partia Likud, Likudnikët. Dhe këta janë përfaqësues të atyre që quhen si revizionist zionist apo zionistët revizionistë. Dhe për këta si laburistët, ku kryeministri izraelit Yitzhak Rabini dhe do vritet, dhe Rabinin e vrau ky që është kryeministër sot, Netanyahu, se ky bënte protesta nëpër Tel Aviv edhe dilte me arkivolin e Yitzhak Rabinit dhe i thoshte që do të vrasim, derisa dërgoi një ekstremist që e vran. Dhe ky grupi i Netanyahut tani nuk shkon mirë me grupin e Rothschildëve. Këtë do të kuptojmë. Sepse Rothschildët me të vërtetë e sponsorizuan krijimin e shtetit Izraelit, por janë më pak ekstremist se sa grupi i Netanyahut. Biles është edhe një deklaratë e këtij kryeministrit izraelit që erdhi pas Yitzhak Rabinit, ja harrova emrin, tani ka lëshuar mjekër ai, e nxorën edhe këtë të këto dosjet e Epsteinit. Po. Ja e ke parasysh Shamiri. Jo, Shamiri. Ky erdhi pas Rabinit, u bë kryeministër. Ky bëri tërheqjen e trupave izraelite nga Libani. Duhet me hyn në internet me apa emrin. S'ka rëndësi. Dhe ky në një nga postimet që ka bërë në Twitter përpara disa muajsh ka thënë që Izraeli thotë rrezikon të merret peng nga një grup mesianistësh. Dhe ky grupi i Netanyahut, edhe për vetë çifutët janë ekstremistë. Domethënë nëse lexon Jerusalem Postin dhe të lexosh këta krerët e opozitës izraelite, ta thonë që Izraeli për herë të parë në historinë e tij rrezikon që të hyjë në luftë civile. Sepse është një pjesë shumë e madhe e zionistëve në Izrael. njerëz që e duan Izraelin etj etj, që janë racistë kundër arabëve etj etj, që janë të tmerruar nga këto që po bën Netanyahu. Janë të tmerruar për shumë arsye. E para është faktori demografik. Domethënë, Netanyahu tani në këto momente që ne flasim bombardon Sirinë, bombardon Libanin, bën sulme terroriste në Iran, ka çuar amerikanët bombardojnë Jemenin dhe bombardon dhe po shkreton Gazën dhe bregun perëndimor. Problemi është që populli izraelit është i lodhur në këto momente ngaqë u bënë mbi 2 vite ose pothuajse jo, domethënë sa vite janë bërë nga 2023 2000, një vit e gjysmë, po, një mijë, pothuajse një vit e gjysmë luftë. Dhe njerëzit lodhen. Dhe se Netanyahu nuk shkon vetëm në luftë. Netanyahu çon popullin e thjeshtë. Djali i vet Jair Netanyahu jeton në Florida e e ku e di unë ku jeton me me familjen Trump e tjerë e tjerë. Por populli është i lodhur, e para, e dyta është që kjo çifutria evropiane që ju përmendët rastin e Macronit i cili është zar i Rothschildëve, nuk janë të kënaqur me Netanyahu. Dhe për këtë arsye, këta kërkojnë që këta gazanët, popullata e Gazës të lihet aty ku është, kuptohet që të gjithë duan zhdukjen e Hamasit, nuk duan që arabët të rezistojnë, ngaqë arabi i mirë për izraelitët është arabi i vdekur, por këta janë të tmerruar nga planet mesianike të Netanyahut, ku Netanyahu po bombardon gjithsecilin, përpara pak ditësh vrau edhe turq, ushtarak turq në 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 Siri, ngaqë ky lobi zionist që është në perëndim e kupton që Netanyahu po jo vetëm që ka thyer çfarëdo lloj ligji ndërkombëtar, jo vetëm që urrehet në masë nga popujt e Evropës, nuk ka më njeri që e mbron sot Netanyahu në botë. Dhe në anën tjetër këta shqetësohen sepse sikur tregojnë edhe sondazhe të ndryshme etj etj. Ky Toni e ka mik në fakt Edi Rama. Mori dhe një medalje atje nga presidenti, po, nuk e di. E, E, ne, Netanyahu shkon me, me, po, nga Isaac Herzogu, Rama shkon me të gjithë zionistët, domethënë, luan atë pederastin me të gjithë, domethënë, i, i serviret të gjithëve, i thot, unë jam i juaj, i thot, Shqipërinë e keni tuajën, ajde mbusheni me kolonë izraelitë, se unë nuk du ta di për shqiptar, biles doli edhe me atë tezën që do bëjmë shtet bektashian, që t'i bënte qefin Izraelit, që ta bënte si precedent, i cili do përdoret më pas nga Izraeli për ndarjen e Sirisë, për krijimin e një shteti druzësh dhe makinacione të tjera që Izraeli bën nëpër botë. Po dua të them, dal te puna e Macronit është që këto qarqet, se domethënë ta bëjmë thjesht për publikun që na shikon, zionistët nuk janë grup monolit. Dhe zionistët ndahen në dy grupe kryesore, në ata që janë globalistët dhe në ata që janë mesianistët. Globalistët janë si puna e Rothschildëve, si puna e Antony Blinken, si puna e Victoria Nuland, njerëz që domethënë shumica e ministrave të Bidenit janë të këtillë. Ata thonë që ne e kemi perëndimin, e kontrollojmë ekonominë botërore, kontrollojmë bankat, kontrollojmë Amerikën, ne kemi disa kushëri budallej edhe muzhik rus që i kemi çuar në Izrael dhe Izraelin e mbajmë për resort turistik dhe i vrasim arabët sa herë çojnë kokë. Por është ky grupi tjetër tani, i këtyre budallejve të Netanyahut, që këta duan zhdukjen e gjithë arabëve. Dhe në veçanti dëbimi i popullatës së Gazës që Netanyahu kërkon të bëjë, do të stabilizojë, destabilizojë dhe shkatërrojë dhe kërcënon ekzistencën e Egjiptit dhe të të Jordanisë. Por për personat që dinë historinë e Lindjes Mesme, pas luftës së Jom Kipurit apo luftës së Ramadanit 1973-shin, kur Egjipti ishte modernizuar dhe e nxori luftën pak a shumë në remi me Izraelin, dhe ku izraelitët e kuptuan që ata nuk e mundin dot Egjiptin në luftë konvencionale, amerikanët në atë kohë me presidentin Carter dhe me Henry Kissingerin u lodhën me vite derisa e bindën Egjiptin që të tërhiqet nga lufta dhe të bëjë paqe me Izraelin. Dhe kjo është që siguroi ekzistencën e Izraelit. Por Netanyahu çfarë po bën tani është që përveç sulmit të tij kundër këtyre milicive që krijoi Irani. që nga Hizbullahi te Huthi te Hamasi e tjerë e tjerë, Izraeli kër, kërcënon edhe Egjiptin. Por Egjipti nuk është milici sikur është Hamasi. Egjipti është shteti më i fuqishëm dhe me më shumë popullatë i Lindjes së Mesme. Olsi, Olsi më fal, për të mbështetur, ky Yair Lapid, a, kështu quhet ky ish kryeministri më duket, që është sot edhe shefi i opozitës, ka mbajtur një fjalë para që një 20 ditëve dhe ka dhënë idenë për të goditur Egjiptin, duke thënë që Egjipti është një shtet i mbytur në borxhe, është një shtet që është skllavëruar nga demografia e madhe dhe ne nuk e kemi problem fare Egjiptin dhe ka dhënë disa mesazhe për politikën e ardhshme izraelite dhe si përfaqësues i opozitës që Izraeli mund të bëjë dhe një luftë me Egjiptin. Ndoshta mund të jetë plani i tyre, ashtu siç e kanë në flamur, që të kenë në kufi nga ana e jugut lumin Nil. Ndoshta ata duan të marrin kanalin e Suezit edhe lumin Nil, ta kontrollojnë ata derdhjen e Nilit aty në Aleksandri. Dhe kjo domethënë ishte një risi në politikën dhe këta nuk e bëri Netanyahu, po e bëri Lapidi. Si e ke ndjekur këtë apo të ka shpëtuar ky kjo fjalë e Lapidit? Deklaratën e Lapidit nuk e kam parë, por Lapidi nuk është i vetmi që ka bërë këtë. Kemi këtë Smotrichin, që është ministër i Netanyahut, që ka bërë të njëjtën deklaratë, dhe kjo është ajo që i tremb këta zionistët perëndimorë. Dhe rasti i Macronit që ju përmendët, por edhe kryeministri Starmer, që është gjithashtu çifut i Britanisë së Madhe. Ta janë të trembur nga ky lloj ekstremizmi i udhëheqjes së sotme çifute, nga që ata e dinë që bota arabe, sado që izraelitët e kanë mbajtur nën terror, ka një limit. Dhe për më tepër, Gaza, në qoftë se Netanyahu do të largojë popullatën palestineze nga Gaza, dhe kjo do të çohet në Egjipt, kjo do të destabilizojë Egjiptin. Dhe destabilizimi i Egjiptit do të thotë që të kesh rreth 100 milion arabë në një shtet i cili do kthehet shtet pa shtet, ose do hyjë në kaos, sikur hyri në kohën e presidentit Mohamed al-Morsi, dhe në atë kohë ishte që Hamasi mori raketa dhe mori teknologji dhe armë nga Irani nëpërmjet Egjiptit. Dhe francezët dhe britanikët dhe këta zionistët perëndimorë, ndërsa ta janë me Izraelin, ta nuk janë aq ekstremistë sa është Izraeli, e para. E dyta është opinioni publik perëndimor. Izraeli sot urrehet në të gjithë perëndimin. Nuk mund gjesh asnjë person përveç ndonjë langaraqi dhe sharlatani si puna e Edi Ramës, që është pa din edhe pa iman, që mbron Izraelin. Dhe perëndimorët, qeveritë perëndimore kanë një problem shumë të madh me kontrollimin e popullatave të tyre, sepse këto popullata duke parë gjenocidin që Izraeli është duke bërë dhe mosfunksionimin e ligjit botëror, ndërkombëtar, kjo çfarë ka sjellë? Kjo e ka kthyer botën në një xhungël ku ligji ndërkombëtar nuk funksionon më. Dhe këto fuqitë e vjetra të Evropës, këto nuk kanë problemin që ka Izraeli. Problemi i Izraelit është zhdukja e arabëve. Ndërsa këto fuqitë e vjetra kontinentale të Evropës, sikur janë Franca, Britania etj etj, këto kanë interesa nga Malajzia ku jam unë deri në bregun e Fildishtë në Afrikë. Dhe me këto që Izraeli ka bërë dhe bën, duke kryer gjenocid dhe duke therrur njerëz ditën në diell dhe duke mos respektuar asnjë ligj, i kanë shkaktuar një dëm të paparë perëndimit. Olsi, po në lidhje me këto ngjarjet në Burkina Faso, i ke ndjekur ndonjë çik dhe me deklaratat e këtyre përfaqësuesve ushtarakë të Jemenit, të cilët sepse aty po ndodh një grusht shteti orkestruar nga CIA dhe nga shërbimet sekrete franceze për të përmbysur atë sundimtarin e vendit, s'po më kujtohet emri tashi. Ai ushtaraku dhe Jemeni ka bërë deklarata që në qoftë se nuk tërhiqen këta puçistët, komplotistët, atëherë Jemeni do të bombardojë dhe do të shkatërrojë Burkina Fason me raketa dhe do fusë në telashe gjithë atë zonë aty, atë territor aty me një grup shtetesh rreth Burkina Fasos. Si të duket, mund të teknikisht mund ta realizojë dot Jemeni këtë që thotë, mund të ketë raketa me rreze kaq të gjatë veprimi sa të arrijnë me testata lëshuese sa mund të arrijnë deri në Burkina Faso dhe që këto të merren seriozisht nga komplotistët e këtij vendi si një kërcënim nga Jemeni, sepse jemenasit deklarohen që ata që po bëjnë puç janë pro-perëndimorë dhe kërkojnë që të fusin Burkina Faso nën sundimin dhe kontrollin e shteteve perëndimore. E ke ndjekur ndonjë çik këtë situatën në Burkina Faso dhe këtë deklaratën e ushtarakëve të Jemenit? Jo, nuk e kam ndjekur deklaratën e jemenasve, vetëm di këtë gjë, përpara 2 muajsh unë isha në Afrikën e Jugut dhe pak a shumë e kam parasysh. Edhe aty e njëjta gjë, ka protesta dhe kërkojnë ta ndajnë, sepse Afrika e Jugut ka bërë atë denoncimin kundër Netanyahut në gjykatën ndërkombëtare dhe çifutët nuk ia falën dhe Mossadi ka nxitur gjithë rebelim në Afrikë të Jugut. Afrika e Jugut ka qenë vend i BRICS-it dhe duket se BRICS-it do t'i mungojë një vend në qoftë se do realizohen këto plane për ndarjen e Afrikës së Jugut në disa shtete. Ju që keni qenë atje, çfarë, si e keni perceptuar ngjarjet që po ndodhin në Afrikën e Jugut? Puna, puna është që Afrika e Jugut, por e gjithë Afrika është pak a shumë si Bulqiza. Domethënë, ashtu sikur në Bulqizë në Shqipëri ju keni banda që kontrollojnë minierat, keni të fortë për shembull që nga ku di unë, Zamir Mane e, e të fortë tjerë që kontrollojnë miniera e gjëra. Afrika e Jugut, a, më fal, Afrika në përgjithësi është e këtillë, por edhe Afrika e Jugut. Për çudinë time kur isha në Afrikën e Jugut, unë mësova që bank minierat e Afrikës së Jugut ë kontrollohen nga familja e Rothschildëve, ndërsa në vendin fqinj me Afrikën e Jugut që është Zimbabve, ku presidenti Mugabe në atë kohë i largoi Rothschildët dhe korporatat perëndimore, minierat e Zimbabves janë marrë nën kontroll nga Kina. Dhe çfarë ndodh në Afrikë, domethënë duke filluar që nga bregu i Fildishtë deri në Burkina Faso apo Zimbabve, kurdo që kurdo herë që ju dëgjoni që ka luftë, ikën një president, vjen një gjeneral, vjen tjetër e tjerë e tjerë, duhet ta dini që gjithmonë është luftë korporatash. Do jenë ose korporata franceze, ose britanike, ose amerikane, Ashtu si lufta, lufta e 1899-ës, 1901, 1902, luftrat boere, që uh, u bënë nga uh, britanikët kundër holandezëve, të cilët e kishin koloni Afrikën e Jugut, për shikuesit të cilët mund të mos kenë shumë informacion për këtë. Uh, janë pikërisht sot kompanitë e Cecil Rhodesit, për shkak të cilit mori emrin ajo zonë aty Rodezi, që janë sot këto minierat e diamanteve De Beers, të cilat sot financojnë një degë të Oxfordit që është Rhodes Scholarship, nëpërmjet të cilave përpiqen të tërhiqen politikanët e partive të kapura, sidomos Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara dhe politikanët e Kanadas, për të mbajtur tek ta idenë që të luftojnë për perandorinë britanike dhe ky është një nga qëllimet e organizatës që ndërtovi Cecil Rhodesi Round Table ose Tryeza e Rrumbullakët së bashku me Lordin Alfred Milner. Pra luftrat nëpërmjet ndërmjet kompanive janë të gërshetuara dhe luftrat me politikën. Olsi foli pak për largimin e Rothschildëve nga Zimbabvja me, me hyrjen e Kinës, por njëkohësisht ka dhe këtu në Evropë vende të cilat nuk e s'dua të përdor atë fjalën që përdori Olsi për kryeministrin, po po them puthadorësh, të cilët nënshtrohen dhe janë yes men ndaj të huajve, ku në këtë rast janë sionistët. Kam parasysh që Greqia ka ndjekur politika spastrimi me çifutët, sidomos në zonën e Selanikut, për të cilët i ndihmuan dhe nazistët, të cilët i larguan me trena çifutët nga Selaniku. Njëkohësisht dhe Polonia nuk po ju lëshon asnjë shteg, sepse dihet që çifutët kanë pasur shumë prona në Poloni para se të fillonte ajo që këta e quajnë Holokaust dhe pushtimi i Polonisë nga Gjermania. Njëkohësisht ka vende të tilla si Spanja, të cilat nuk i tolerojnë, kanë tolerancë zero. Në Spanjë dihet që është një vend armik i bankierëve, i Rothschildëve, Dhe çifutët gjithmonë përpiqen të nxitin politika separatiste në Spanjë për të çarë dhe për të dobësuar familjen mbretërore nëpërmjet përpjekjeve separatiste të Barcelonës, si quhet ajo zona atje, Baske, për të, jo, Baskët janë, më duket, në një territor tjetër, më lart janë afër mbi Portugali. Këtë zonë zonën e, e Barcelonës, nuk e di si. Ë? Katalunjën, duan të ndajnë Katalunjën nga Spanja, përpjekjet të cilat i kanë filluar që në vitin 36, pikërisht atëherë kur filloi dhe de facto lufta e dytë botërore, ku u përzien fashistët, nazistët, komunistët, stalinistët, komunistët çifut, trockistë, të gjithë e filluan luftën e parë në Barcelonë. Polsi për të mbështetur për atë luftën e korporatave, po unë shtova që është dhe luftë politike përveç se luftë korporatash. Fjala për ju, Olsi, aty ku e latë. Po, gjëja që mua më habiti gjatë vizitës që pata në Afrikën e Jugut është se përndryshe nga ç'ne gënjehemi jashtë Afrikës së Jugut, ku na tregohet që me ardhjen e Mandelës mori fund apartheidi, Në Afrikën e Jugut s'kishte marrë fund apartheidi. Kuptohet që këta presidentët e kryeministrat janë zezak, por në ngaqë Afrika e Jugut është shumë e madhe, nuk e di, është më e madhe se sa Franca. Ë bizneset çifute akoma kontrollonin Afrikën e Jugut. Dhe shumë miq afrikano-jugor që bisedova, më tregonin për shembull se si industria e minierave kontrollohej nga fam familja Oppenheimer, po, të cilët ishin nën kontraktorët e Rothschildëve të Londrës. Oppenheimerët janë De Beersët, kanë kompaninë De Beers të Cecil po. Rhodes, të diamanteve. Po, po dhe e, unë isha në Cape Town dhe Cape Towni është pak a shumë si Durrësi, kupton? Dhe në Cape Town ta të bardhët dhe shumica e të bardhëve të Cape Townit ishin çifut nga Ukraina. Ka dhe çifut, shumë ishin ka dhe, ka dhe çifut etiopian atje, të zinj, të cilët merren me diamantët. Uh, nuk e di, uh, mua më çfarë më treguan se unë biles edhe shkoja, domethënë shkoja te lagja e këtyre se është shumë e bukur, është si kjo Marina Bay që do të bëjë Rama, ë dhe me Alabarin dhe ishte ë ajo që quhej ë Marina quhej edhe ajo zona në në Cape Town dhe kur shkoj aty ishte lagje vetëm të bardhësh. Dhe këta të bardhët ishin ose britanik ose çifut historik, por shumica ishin çifutë ukrainas, që tani që ka nisur lufta në Ukrainë, por edhe në Izrael, kanë lënë Izraelin dhe Ukrainën dhe ishin aty. Kur shkoje te lagjet e tyre, ishe sikur je në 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 Brooklyn të Amerikës, me kulla, me me rrugë të shtruara, të asfaltuara, njerëz shumë të pasur që dilnin me qen etj etj, dhe të gjithë këta punonin për korporatat zioniste perëndimore. Kur shkoje pak më tej, si me thënë, me shkuar nga blloku në Yzberisht në Tiranë, gjeje lagjen e atyre që njihen si Cape Malays, apo malajzianët e Kepit, sepse qytetarët më të vjetër të Cape Townit janë myslimanë që holandezët kanë sjellur si skllevër që i merrnin nga Batavia, nga Indonezia dhe i përdornin aty për të punuar për qytetin. Ta myslimanët ishin lagjen e tyre dhe kur dilje matanë, si me thënë, shkosh në Pezë, ishe ato getot e zezakëve, ku zezakët nuk kishin bukë të hanin. Unë isha i ftuar nga këta myslimanët e Kepit, që. Domethënë, në qoftë se këta të bardhët merrnin rroga nga 3-4 mijë dollarë në muaj, këta myslimanët që ishin sheherli, ishin qytetarët më të vjetër të Kepit, merrnin rroga diku te 1000 dollarë në muaj, po edhe këta ishin aq të pasur myslimanët sa që mbanin nga 2-3 zezak që punonin nëpër shtëpitë e tyre. Dhe kur i pyesën, ore sa i paguani ju këta zezakët? Zezakët paguheshin 100 dollarë në ditë. Në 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 fal, në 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 muaj. Por këta zezakë që punonin ishin me fat nga që në Afrikën e Jugut në qoftë se s'jam gabim, niveli i papunësisë ishte diku te 80% apo 90%. Domethënë populli ishte aq i varfër, zezakët domethënë, dhe si pasojë sillte edhe pasiguri të madhe. Për shembull, neve si të bardhë nuk na linte njeri që të dilnim vetëm. Mund të dilje vetëm vetëm në lagjet e të bardhëve, se po shkoje në lagjet e malajzianëve apo në lagjet e zezakëve, ishe i zhdukur se do vinin do të rrëmbenin zezakët. Nga që për ata jeta nuk kishte kuptim, ata luftonin për copën e bukës. Dhe, domethënë, në Afrikën e Jugut shikoje një kontrast të paparë. Në lagjet e të bardhëve, ku është rritur pak a shumë edhe Elon Musku, shikoje këto shkollat e tipit holandez, të afrikanerëve, të boerëve, shikoje me uniforma, sikur ka qenë mbret Leka Zogu, i kemi parë fotot kur ka qenë i ri, por lagje vetëm me të bardhë, një, domethënë, modernizim, një pastërti e tjerë e tjerë, kaloje në lagjet e malezianëve, ishin më të varfër, po ishin mirë, kurse kur shkoje nëpër getot e zezakëve ti thoje ku jam unë. Dhe domethënë unë kur i pyesja mi, ata miqtë e mi, ore i thoja, neve na thuhet jashtë Afrikës Jugut që këtu ka rënë apartheidi, më thanë unë se nuk ka rënë apartheidi. Thjesht britanikët bënë marrëveshje me Nelson Mandelën dhe uh, African National Congress me Kongresin Kombëtar Afrikan, u thanë disa zezakëve do t'u sjellim juve në pushtet, sikur kanë sjellë Ramën edhe Rilindjen në pushtet, por popullit nuk është nuk i është dhënë asgjë. Dhe një nga kushtet e të rënies së apartheidit që ka qenë, që Mandela ka nënshkruar atëherë me regjimin e apartheidit dhe me britanikët, ishte që neve do t'u lejojmë juve që të hyni në zgjedhje, ju jeni shumica, do zgjidheni, por minierat nuk do t'i prekni, bankat nuk do t'i prekni. Domethënë këto zonat e këtyre çifutërisë të bardhë të Cape Townit. Pra qeverisin të bardhët me proksit e zi. Kështu i bie. Me pro, me proksit e zi, por diçka tjetër interesante kur i thosha këtyre miqve të mi, ishin muslimanë, e quajnë veten malej edhe pse nuk duken malej, se shumë duken si indianë etj etj. Edhe i thoja, a do donit ju që të ndodhte me ju çfarë ndodhi në Zimbabve me Mugaben? Më thonin jo, më thonin. Po pse i thoja unë? Sepse kur Mugabe i dëboi këta Rothschildët dhe ua mori bankat edhe ia mori fermat e tjerë e tjerë, ata shkatërruan ekonominë e Zimbabves që populli nuk kishte të hante bukë. Dhe e, Mugabe i solli kinezët, por çfarë kinezët bënë? Ata i morën minierat, e mbajnë me lek pushtetin e Zimbabves, por puna është që kinezët e kanë monopolizuar të gjithë tregtinë e diamantit dhe populli nuk ka të hajë bukë. Pra, afrikanët janë ndërmjet një të keqeje të madhe që është zionizmi dhe të keqes tjetër që është social imperializmi kinez. Pra, Afrika, kur shohim nëpër lajme që jo u bë grushteti, jo e iku ky president, erdhi ky president, aty është gjithmonë luftë bandash, ku korporatat perëndimore, zionistët, por edhe kinezët kanë hyrë në lojë tani, se kinezët janë bërë zgjuar, sigur edhe kemi edhe rusët, ë, që kanë shkuar në Mali edhe në Burkina Faso etj etj, ku me me këtë grupin Wagner, ku të gjitha këto fuqitë e mëdha imperialiste, rusët, kinezët, zionistët perëndimorë luftojnë për të kontrolluar burimet e popujve të Afrikës, ndërsa popujt e Afrikës nuk kanë bukë të hanë. Folsi, po këtu ke ne ka një tjetër lloj, një tjetër qasje politike, duke pasur parasysh dhe atë që thash për këto popujt e tjerë. Ky kryeministri tonë, Partia Socialiste, gjatë këtyre kohëve që është në pushtet, ka një tolerancë shumë të madhe ndaj këtyre. Sot që ne po flasim janë rreth 1200 Jewish, do të them, nuk mund të them janë sionistë apo jo, po ka mundësi të jenë sionistë, të cilët ndodhen në një hotel në bregun e Durrësit, ke Mali Robit, Dhe kam filluar të futem fort duke blerë prona të patundshme. Ne kemi një kryeministër pro tyre, kemi një president që mund ta quaja debil ose i paaftë ose s'ka asnjë lloj ndjenje shqiptarie ose nuk ka fare fuqi për asnjë gjë. Është vetëm një njeri që bën qoka për Ramën dhe gjithmonë i kundërvihet qëllimit të tij, i kundërvihet gjithmonë opozitës sipas atyre teoremave dhe formulave që jepte ambasadorja Kimetja që i theshim këtu në Shqipëri ne, kjo që kishte kjo, e cila ju vërsul opozitës me urdhër të Blinkenit dhe Sorosit dhe ata po blejnë njëkohësisht shumë shtëpi, më kanë thënë, në Gjirokastër, po përpiqen t'ju ndryshojnë ato emblemat, t'ju vendosin emblemat të tyre, sikur janë autoktonë atje në atë vend. Dihet që një grup çifutësh ka ardhur në kohën e Sulejmanit të Madhërishëm, kur ata i dëbuan nga Spanja më 1510, 1520-ën, nga Ferdinandi dhe Izabela e Kastilës, të cilët bashkuan gadishullin Iberik dhe i dëbuan çifutët, të cilët në fillim spiunuan myslimanët tek katolikët dhe pastaj katolikët eliminuan dhe spiunët që ishin çifutët duke i dëbuar nga Spanja. Dhe Sulejmani i Madhërishëm, i cili u tregua shumë tolerant, i futi në të gjitha pjesët e perandorisë ku ata kishin dëshirë të hynin dhe midis tjerave një pjesë e disa familje kanë hyrë dhe në Gjirokastër, në Vlorë dhe sidomos një pjesë u vendosën, një pjesë e madhe pastaj në Greqi, duke filluar nga Kosturi, sidomos Selaniku, Konstantinopoli, Izmiri dhe sidomos to vendet bregdetare që ata i lakmonin. Pra, që nga koha e Sulejmanit të Madhërishëm në fillim të shekullit 16, në Gjirokastër kanë ardhur disa familje të cilat më pas janë konvertuar në Islam dhe janë bërë familje si quhen Dönmen, mos gaboj, të cilat në familjet, brenda familjeve të tyre ruanin ritet çifute, ndërsa në dukje nga jashtë ndiqnin fenë e domethënë kryesore të vendit që në atë kohë ka qenë Islami. Njëkohësisht ata po blejnë shumë prona në jug, në breg, ku Rama nuk ka lejuar që shqiptarët të ndërtojnë resorte apo objekte banimi, në emër të një politike rregullimit të bregut dhe duket që këta po blejnë bregdetin shqiptar, duke bërë detin Jon dhe detin Adriatik një zonë të përbashkët dhe me pjesën përballë në jug të Mesdheut ku janë Gazianët, ata kërkojnë ta futin gjithë këtë zonë të madhe detare dhe të kapin hyrjen e Adriatikut që është kanali i Otrantos, ku një nga pjesët e çelësit të kanalit të Otrantos është Karaburuni. Sigurisht ne e shikojmë me shqetësim këtë tragjedi që po i ndodh popullit shqiptar, këtë shfarosje të popullit shqiptar, largim të shqiptarëve nga Shqipëria dhe popullim të Shqipërisë me popuj të tjerë, ato që në shekujt e mëparshëm janë bërë me luftra, sot po bëhen me paqe dhe me politikanë teveqelë, siç është Rama, të cilët nuk mbrojnë identitetin kombëtar dhe nuk ndjekin politika që shqiptarët të kontrollojnë dhe të zotërojnë territoret e tyre, të mos lejojnë ligje të lehta për t'ju dhënë shtetësinë shqiptare dhe për t'i bërë shqiptarë, shtetas shqiptarë, shtetasit e huaj. Madje duhen ndjekur politikat që ndoqi presidenti Trump, i cili nuk lejon që dhe ata që kanë lindur në Shtetet e Bashkuar nga prindër emigrantë, nuk i lejon që të bëhen shtetas amerikanë. Nga historia kemi mësuar që ka dy mënyra për ta shkatërruar një komb ose një perandori. E para është me popullata, me një pushtim në kohë paqe me popuj të tjerë, me kultura të tjera, dhe e dyta është pushtimi me para dhe e treta është pushtimi me armë. Po, po flasim për në kohë paqe, është fjala vetëm për dy të parat. Ne shqiptarët nuk e di nëse do urdhro Olsi. Dua që të, domethënë, nuk e di je dakord me këto idetë e mia, me këto që unë jo, jo, apo jo? Jam dakord, por unë do doja që të bëja një paralelizëm me Afrikën e Jugut. Domethënë, Rama sa herë kanë ardhur që kur erdhi ky Isak Herzogu në Shqipëri, por edhe kur i shkovi në Izrael, Rama në mënyrë të përsëritur ka bërë deklaratë, dhe është deklaratë e kryeministrit të vendit, por shqiptarët nuk i kuptojnë këto gjëra. Shqiptarët rrinë zihen, domethënë pse i tha Ilir Vrenozi Edi Ramës kështu edhe ashtu. Rama në mënyrë të përsëritur ka thënë që ë ne bëjmë thirrje izraelitëve që të vinë vendosen në Shqipëri. Po, domethënë, po. kjo është një deklaratë zyrtare, një ftesë për kolonizim të Shqipërisë nga kolonët çifutë. Numër 1. Numër 2. Kjo që ju më përmendët mua që ka 1200 çifutë që po rrinë në malin e robit, unë nuk e di atë. Unë me sa kam kuptuar, jo, kanë ardhur këto ditë dhe po shikojnë situatën ku mund të investojnë në kuadër të asaj që the ti që i ka ftuar Rama që të vinë dhe po ju hap të gjitha portat. Dhe ne duhet dim diçka që çifutët nuk i kanë problem lekët, nga që ata janë bankierët e botës. Domethënë, ata thjesht fusin durët nëpër banka edhe marrin lek pa fund. Tani unë me çfarë kuptoj që izraelitët apo Izraeli kërkon të bëjnë Shqipëri, kërkon që Shqipërinë ta kthejnë në një Afrikë Jugu të dytë. Në qoftë se dikush shkon në Afrikën e Jugut, në lagjen e çifutëve, se ja gjeta edhe emrin, që quhet Waterfront Cape, apo Marina Waterfront, këto janë lagjet që këta çifutët e Ukrainës kanë nga Cape Towni. Cape Towni është shumë qytet i bukur, ndoshta qyteti më i bukur i botës, nga që është fundi i tokës. Mbas Cape Townit nuk ka më tokë, është vetëm Antarktida që është matan. Po. Biles nga Antarktida aty vinin edhe penguin, kur isha aty fotografova penguin. Është vendi më i bukur i botës, se bashkohen dy oqeanët, oqeani Indian me oqeanin Pacifik. Dhe çfarë kishin bërë çifutria është që kishin bler të gjithë këtë pjesën e waterfront marinës të Cape Townit, domethënë si me thënë të vinë çifutët edhe të blejnë gjithë bregdetin e Shqipërisë, Karaburunin. Po, të gjitha këto vendet më të bukura të Shqipërisë, dhe çfarë bënin? Këto vende pastaj i kishin kthyer në hotele dhe resorte të tyre, ku vinte gjithë çifutria dhe pasanikët e botës dhe lekët i merrnin çifutët. Pra, Afrika e Jugut, që presupozohet të jetë vendi afrikanëve, ku Cape Towni qytetarët më të vjetër autokton janë këta Cape Malays, malajzianët e Cape-it, popullata autoktone nuk ka asgjë. Cape Malays, që janë shehërlit e Cape Townit, i pastronin halet dhe ishin hidraulike dhe elektricist të çifutrisë të bardhë. Dhe unë me çfarë kuptoj që Rama po do të bëj me zionistët, është që do t'ua shesi atyre gjithë bregdetin e Shqipërisë, dhe si pasoj, çfarë do ndodhi është që shqiptarët ose do kthehen në indian, në shërbëtor të këtyre çifutëve të bardhë, që do posedojnë gjithë pasurit e bregdetit shqiptar, ose në të kundër do bëhen hajdut dhe vrasës sikur ishin zezakët në Afrikën e Jugut që nuk kanë të hajnë bukë, ose do largohen nga vendi. Një gjë tjetër që unë kuptoj që zionistët janë duke bërë me Shqipërinë, se unë kam dëgjuar që ata po blejnë edhe shumë ferma, prona e tjerë e tjerë, është se në Myzeqe, duhet ta dim po, në Myzeqe. Në Myzeqe, por edhe kam dëgjuar në Tepelene gjithandej, se domethënë ti mua më përshkruan si antinacionalist. Domethënë unë nuk jam nacionalist ekstremist, por unë jam patriot, unë e dua Shqipërinë, se është vendi im. Dhe do të them që Shqipëria është një nga vendet më të bukura që ka krijuar Allahu në këtë dynja. Domethënë për mua pas Cape Townit, që unë u habita me qiellin edhe me detin, po deti ishte i keq aty, aty nuk u laj dot, se të hanin peshkaqenët që vinë nga Oqeani Indian, por domethënë bukuritë që ka Shqipëria, shumë pak vende i kanë. Dhe çfarë rrezikon Shqipëria në këto momente? Në Shqipëri lahesh kudo, në liqene, në s'ka as krokodila, as peshkaqena, është një vend me 5-6 lumenj, ka fusha, ka kodra, ka male, gjithçka ka Shqipëria. Si mungon asgjë. Allahu i ka dhënë çdo gjë Shqipërisë. I ka dhënë edhe malin, edhe fushën, edhe, klimën, edhe detin, edhe klimën. Edhe edhe klimën, edhe të edhe të ngrohtën, edhe edhe, edhe borën. Domethënë në Shqipëri. Dhe Shqipëria është vend që rritet fiku dhe ulliri. Në Kur'an është një sure që quhet Fiku dhe ulliri, wa tini wa zejtun, wa turi sinin, dhe Zoti betohet për fikun dhe ullirin. Në atë vend që rritet fiku dhe ulliri, janë vende të ato janë vende të bekuara, sepse po të shikojmë qytetërimi njerëzor ku u krijua. Nuk, nuk u krijua në Kanada, u krijua në Palestinë, u krijua në Shqipëri, në Greqi, në Italinë e Jugut, në Francën e Jugut, në Tunizi, në vendet ku rritet fiku dhe ulliri. Dhe çifutët i dinë këto gjëra, se janë zgjuar. Dhe ata po ja marrin shqiptarëve për një copë bukë, e që ne kemi një kryeministër që është tradhtar. Dhe shqiptarët, në vend që të rrinë të merren me mua edhe thonë ore ky ka thënë këtë për Skënderbeun e Dërci Vërci, duhet të shohin këtë që po i bëjnë zionistët. Se zionistët kështu vijnë. Sikur ju përmendët kur Sulejmani i Madhërishëm i solli ata në Selanik, se spanjollët që i njohin shumë mirë edhe polakët, edhe gjermanët, edhe rusët, i vrisnin dhe osmanët u treguan të mëshirshëm dhe i dhanë Selanikun, ata arritën që i morën gjithë ekonominë dhe pastaj e shkatërruan perandorinë osmane. Dhe zhdukën edhe atë Sultanin e Kuq që e quanin këta Abdylhamitin, po, domethënë sultani i fundit i vërtetë se pati edhe një dy të tjerë më mbrapa që ishin sharlatan, ishin njerëz të kukulla me tela. Po, dhe po, deri, deri ke Abdylhamiti, këta eliminuan Abdylhamitin në mënyrë të pamëshirshme dhe e çuan pikërisht në Selanik atje ku e tallnin ke shtëpia ku e internuan. Dhe, dhe, dhe internuan te Vila Alatini, te vila e një çifuti, bankieri çifut, për ta poshtëruar. Po. Dhe kur është bërë kryengritja shqiptare në 1910-ën, 11-ën, kur Isa Boletini me cubat e tij shkoi në Shkup dhe çliroi Shkupin nga xhonturqit, se për kosovarët xhonturqit ishin agjentë të zionistëve. Po. Dhe slogani i tyre i shqiptarëve, i kosovarëve kur hynë në Shkup, thanë slogani i tyre do marshojmë drejt Selanikut të pështojmë babë Hamitin nga vila e çifutit Alatini. Dhe uh, unë do t'i këshilloja shikuesve të tu, Çako, që të lexojnë librin e atij burrit të mençur që ti ke botuar dhe që u bë nami në Shqipëri nga ambasada gjermane, kur ja përktheve dhe ja botove përpara disa vitesh, sepse ai burrë thotë disa të vërteta. Bëhet fjalë për Mein Kampf. Po Çako, faleminderit. Ai ai ka një shprehje të bukur. Këta thotë ë janë si miza e kalit që nuk rron dot pa bythën e kalit. Bytha e kalit janë popujt e tjerë dhe këtë radhë me sa po shohim na kanë zgjedhur ne si bythë kali. Nga unë Alfred Sako, natën e mirë dhe mirupafshim, Olsi, faleminderit dhe mirupafshim. Faleminderit, natën e mirë.